Personin që shihni në këto pamje është Fation Karmeshna, baba i 4 fëmijëve të mitur i akuzuar për kryerjen e vrasjes së Suela Sulës me 18 prill 2016 në Shkodër, vrasje e cila sipas prokurorisë është urdhëruar nga Sadetin Sula, bashkëshorti i Suelës. Karmeshna ishte punëtor i çiftit Sula në mobilierinë e tyre në Bushat të Shkodrës, aty ku ka ndodhur krimi në prill të 2016-s. Për Fation Karmeshnën, gjykata e krimeve të rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg deri në përfundim të hetimeve për këtë krim. Krim për të cilin në pranga është edhe Sadetin Sula, burri i viktimës Suela Sula. Nga hetimet ka rezultuar se shkaki i këtij krimi të urdhëruar nga Sadetin Sula ka qenë dyshimi se bashkëshortja Suela e tradhtonte dhe në rast të një divorci, ajo do t'i merrte gjysmën e pasurisë. Vetë Karmeshna i akuzuar për këtë vrasje u pyet nga gjyqtari Klodian Kurushi. Nëse do të tregonte rrethana rreth krimit, por ajo shpreh se ndihej i tronditur psikologjikisht dhe në pamundësi për të folur, duke kërkuar kohë, por si u zbulua ky krim makabër? Sipas prokurorit Henrik Ligori, ka qenë analiza e ADN-s, ajo e cila ka faktuar se në thonjtë gishtave të dorës së viktimës kishte mbetje biologjike të përputhshme me ADN-n e Karmeshnës. Këto mbetje, sqaroi prokurori, janë krijuar teksa e ndjera ka tentuar të vetë mbrohet, teksa është vrarë duke u mbytur me duar në fyt nga punëtori që ajo kishte në mobilierinë e saj. Ndërsa në seancën që mbahet ndaj bashkëshortit të viktimës me datë 26 janar 2018, prokurori Ligori sqaroi se do të paraqesë disa përgjime telefonike me Sadetinit dhe Fationit, ku provohet se ata kanë biseduar në lidhje me Suelën.